të komentoni gjithë këtë situatë që pëndodhë? Por, gjatë gjithë këti viti qeveresës e kem pa po një vëdvëndosje ose një qeveri kurti e cila ka qenë kogja agresive në raport me mediat. Dhe sigureshtë kur tje pej pjesës politike duke që nuk ju pelqen lajmet ose përkrahja së mësë përkrahja, mund të kjetë edhe nuancat e animit, por sëtë u zbulua një fakt se pse levizave të vendosje dhe pse qeveria kurti e kanë këtë raport mm -hmm. e, armitsor me mediat, sepse si që duket e kanë ditur që mediat është arma me fort për të zbuluar të e qeverises ose aferat e ndryshme që dalin në pak. Do shta nuk do të ishte kjo tem e opozitës, mm -hmm. sepse ne nuk kemi atë qasje të drejt për drejt, mos të ishte zbuluar nga mediat, pikrish nga ju të gjithë, ta shpa pra ashtim, dikush ma pak dhe dikush ma përritarë, ose ma hulëmtu, si gazetari hulëmtuse, dhe është shpërfaq një fenomen tepër i rëzikshëm për demokracinë në vend, ta quaj tepër klientilist, kundërshtim të plot me konventat edhe ndërkomtarët mbrojtis e mbrojtisë drejta u të njerët, sepse parimi i mos diskriminimit dhe duhet ishte jo vetëm deklarativ kushtetus, por edhe pjesë e demokracisë vendore sidomos në konkurencen për të punësuar. E, jo rralë herë në Kosovë, që jemi sinqerë edhe në të kaluren, ka pas ndikime të qua kështu politike, ku njëzit janë munduar që të bëjnë favore të ndryshme, por kjo qasi që e kemi pasët, është diçka e re, sepse zyrtarët, njerëzit kompetent, brenda këti institucioni, dhe njëzit direkt që janë të veshër me petkin politikë, e kanë bërë një ndërhyrje që është tepër skandaloze dhe ka element edhe të vepër penale. Për këtë arsye, ne mm -hmm. kemë thanë edhe sot në konferencen tonë, kemë deklaru që hapat ligjorë do t'i ndjekim, s'pa ta parandalojmë një veprim mm -hmm. anti dhe i dëmshëm për të gjitha institucionet e Republikës e Kosovës. Sepse edhe ko pas kohë, kem pa tendencen për të ka për bordet e pavara, agjensi të ndryshme, mos funksionim të agjensive, sepse edhe mos funksionimi është një farloj të ndence për t'i kapur ato dhe për t'i shfrydzuar për interesa klienteliste, sidomos dështë të është më famozja organi shrytusi i përkurimit publik që ka mbet që një vet, se edhe pjesa tjetër autoriteti kosovari konkurencës që ka bët damet mlaj të mal edhe në lëramani e qmimeve dhe në në jetën e vështirë të qytetarë të dhenit. Po, do ta diskutuar Andaj... ma në të sëri, po zhëtë i e përmendë që prokuroria, sepse sot në mbrëmje, dhe me thonë, kanë filluar për jetimin e këti rasti prokuroria, po sa, si pas sa është e lirë prokuroria në hetimin e këti rasti? Po, Së përndoni që do të të dhejë? Tash, tash, dhe tash për po duket se po dalin si për sepse edhe në muajt e kaluar, mm. se do mos në pjesën e fundit, edhe të filimit e këti vitit e kem pa dhe një tendencë tjetër për ndikim të drejt, drejt në këshilin prokurorial, dhe në këshilën gjithësorë, dhe tashke për të treguat fëtyra vërtet, ose dëshira e këti i pushtetit që gjithë shka të ashëndrojnë në klientel të vetën, dhe në egon personalet të liderit ose të vetë partisë në pushtet. Por kjo nuk